Mirë, pjesë e kësaj ekspozite janë edhe inovacionet teknologjike arbenita, apo pa thënë më sakt, arti digital, i cili në botë mbase ka marrë një vrull dhe popularitet të jashtë zakonshëm. Më trego si po e prisni ju. Me shumë kënaqësi, sepse arti digital në gjallë një kurreshtje të papar, sepse përdorin të teknikat të ndryshme, programe të ndryshme, të editimeve, për shembull që bëhen fotografi, po kemi fotografi për shembull që çdo gjë është nisë në program kompjuterik, pra në Photoshop, dhe është një skica, dhe është përfunduar komplet punimi, që realisht kur e shef kështu, të duket sikur është e shkrepur me aparat, po që nuk është ajo. Do të thonë gjithë ato animacionet, perfeksioni i punimit, ëh. Dhe është gjë e bukur. Pastaj ka shumica prej kolegëve të gjeneratës re, në kohën e fundit shoqën e punimet e tyre i gërshetojnë, do me thonë, ngjyrat me artin digital, printimet, kolazhet, po. Është dhe një portret, nësa më kujtohet, e Gentit, Gent Mehmetit, i cili ai përdor pikrisht këto kolazhet, edhe Rasim Hoxha nëse zgaboj. Ashtu. Mirë, më trego në çfarë tjera natyra janë të fokusuar, le të themi më shumë artistët kohë e fundit pos arti digital. Në piktura ka peisazhe, ka portrete, ka abstraksion, të punuara në ngjyra vaji, më pas janë në akril, teknika të kombinuara, kemi grafika, të cilat po ashtu janë të punume në teknikat e ndryshme të grafikës, si linogravur, gjelpan e thad, bakërshkrim, e kështu me radhë. Më përmirëso nëse jam gabim, por më duket se dhe skulptura ka marrë një popularitet kohën e fundit? Skulptura është një drejtim arti, sa do që është i mirë, është edhe i vështirë për realizim, shka ku se shkon në disa etapa. Për shembull, në fillim bëhet në propunohet në argjil, më pas e njëjta duhet të kthehet në gips ose në materiale të tjera që përdoren. Skulptura, sidomos skulptura moderne, kohës fundit është in, ku do na përdohet, mbase të ka rastisur të në shumë qytete, brenda qyteteve apo në rreth rrotullime ke edhe skulptura të cilat mundesh ti hasish. Po edhe në Tetov ne kemi të tillë, në fakt galeria arteve ku unë edhe punoj, gati 2 vite realizojmë skulptura të tilla, të cilat i vendosim në pjesë të ndryshme të qytetit.